19 efektiv të policisë, një deputet i opozitës si dhe një përfaqësues nga radhët e medias të lënduar. Ishte bilanci i protestës së opozitës, që u shoqërua me tensione e përplasje përpara kryeministrisë dhe godinës së parlamentit. Ministri e Brendshme Albana Koçiu, nga QSUT-ja ku pa nga afër efektivët që u lënduan në tubimin e të martës, akuzoi opozitën për dhunë barbare ndaj punonjësve të policisë. Qëllimi vetëm i protestës së sotme ishte të godiste punonjësit e policisë së shtetit. Është barbare ajo çka pam sot dhe dëshmuam sot. Janë 16 punonjës efektiv të policisë së shtetit, cilët po marrin trajtim në 2 strukturat spitalore më të rëndësishme. Koçiu e bëri përgjegjëse Partinë Demokratike dhe për lëndimet që pësuan përfaqësuesit e medias gjatë raportimeve live. Sot kam informacion që dhe gazetarë kanë pësuar lëndime dhe e gjithë kjo pse dhe vetëm në emër të dhunës që ushtrohet në protestat, të cilat patjetër, e theksoj sërish, janë detyrime kushtetuese, por për të zbatuar në mënyrë paqësore. Në kundërpërgjigje nga trauma ku pa nga afër gjendjen e Bledion Allbatit, Sali Berisha akuzoi zëvendës drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit se qëndron pas dhunës së deputetit demokrat. E garantoj Sokol Bishgën, i cili e goditi deputetin me urdhër të Edi Rams se do ketë përgjegjësi gjerë ditën e fundit të tij. Berisha mohoi që ndaj përfaqësuesve të medias të jetë hedhur molotov, duke akuzuar ministrin Koçiu se ushtroi dhunë barbare në protestë, duke mos kursyer deri përdorimin e plumbave të gomës. Dëshmitarët okular rrotull thonë që flaka ka ardhur nga ana e policisë dhe jo nga ana e protestuesve. Ka një tjetër që ka marrë plumi në kokë, plum gome, por që i ka bërë plag, plumat e gomës, që ta dini, mund të çpojnë dhe kafkën ndonjëherë. E teksa Sali Berisha dënoi aktet e dhunës ndaj qytetarëve të pafajshëm, ministria Koçiu tha se pret nga institucionet ligjzbatuese që të reagojnë me forcë ndaj sjelljes së përsëritur dhe dhunës nga disa element kriminal sipas saj, të nxitur nga persona me imunitet që inkurajojnë atë.